Bështetësit e talibanëve kanë kaluar kufirin mes Pakistanit dhe Afganistanit për të bashkuar me milicin duke detyruar autoritetet pakistaneze të mbyllin kufirin. Marja në kontrol e pikës kufitare strategike në anën Afgane të kufirit është hapi i fundit i ofensivës e talibanëve në Afganistan. Milicia radikale po avancon për javësh ndërsa trupat afgane dikur të mbështetura nga NATO, por tani të braktisura po humbasin terren nga ana tjetër situata po detyron banorët të braktisin shtëpitë dhe fshatrat Agjencia e Kombos për Refugjatët para lajmëroi sot për një krizë humanitare në Afganistan, teksa konflikti i përshkallëzuar ka rritur ruajtje dhe zhvendosjen e civilëve. UNHCR para lajmëron se dështimi për një marrëveshje paqe në Afganistan, dhe veprim i dhunës aktuale do të çon në një zhvendosje të mëtejshme të qytetarëve në vendet fqinje dhe më gjerë. Rreth 270.000 afganë kanë braktisur shtëpitë e tyre që prej janarit të vitit 2021, kryesisht për shkak të pasigurisë dhe dhunës. Kjo e çon totalin e popullsisë së zhvendosur në më shumë se 3.5 milion banorë.